Rikthehemi në studio dhe të flasim tani për një temë shumë interesante për mua, por edhe për Megin apo jo Megin. Absolutisht, po, absolutisht. Për të folurit në publik. Sipas një sondazhi në vitin 2008 në Shtetet Bashkuara të Amerikës, 53% e popullsisë kishin frikën më të madhe, 53% e të anketuarve, të folurit në publik. Ndoshta në Shqipëri nuk jemi dhe aq të vetëdijsuar ose është një frymë re në domosdoshmëri të biznesit apo në domosdoshmëri të sektorëve të tjerë të cilët kanë hyrë vitet e fundit në Shqipëri, kështu që ne duam të flasim më shumë për të folurin publik dhe gjuhën e trupit. Çfarë tregon gjuha e trupit? Të flasësh pa nxjerr z, ha, sa bukur. Të flasin syt ndoshta. Sa bukur thash. Për të folur më shumë mbi këtë temë, kemi një specialiste dhe një mentore për të folurit në publik, zonjën Arjeta Dhima. Mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Në fakt, të flasësh pa nxjerr z është edhe një folur tjetër, të flasësh pa hapur gojë. Kështu që kemi të dyja variantet. Okej. Çfarë dallon tek ne të dy pa folur? Pa folur në folur, si çan. Jo, po, ka një lloj ngrirje tek ju të dy. Po. Tani do ta bëjmë. Po po, thuaj tamam, Jo, ja them tamam, është pyetje shumë e sinqertë, domethënë nuk Okej, më është bërë shpesh nga speakerat kur shkoj, por preferoj që në ato seancat e mia ti kem vërtet shumë intime pjesën e komunikimit në lidhje me problematikën e individit që kam përballë, por meqense ju po e kërkoni, do kërkoja pak më shumë lirshmëri, ndoshta kjo duhet ju vi edhe nga teknika e mikrofonave. Ja shumë të rritë nga gjithë më të parë. Në qëndrim, në qëndrim. Në qëndrim. Okej. Po flisnit për gjuhën e trupit. Po, po, gjuhën e trupit. Arita, kurse për zërin do ju merja vërtet në patronazh. Në mirë patronazh. Okej. Në rregull. E mbyllim këtu, E mbyllim, faleminderit për të ndihmuar. Ishte kënaqësi. Zonja Dhima, tani juve jeni mentore për të folurit në publik. Në Shqipëri ka nisur si disiplinë e re, jeni ndër të paktat ose ndoshta e vetmja se nuk kam njohur tjetër më parë që merret me mentorimin dhe trajnimin për të folurit në publik. Si ka nisur si nevojë dhe si nisi ju si ide për trajnuar njerëzit për të folurit publik? Folura në publik erdhi si nevojë e miqve që mua më rrethonin. Unë kam studiuar për regji teatri në Akademinë e Arteve dhe kur miqët ose të afërmit e mi vinin dhe më shikonin në shfaqje, shikonin një artikulim të mirë, një performancë të mirë edhe të shën shikotona. Sosh edhe ne të... Se ishin njerëz që kishin të bënin me publikun, ishin audiencat të ndryshme dhe të shën kemi probleme edhe kështu. Nuk e kisha menduar fare se do arria në këto për masa, por ishte një lloj ngacmimi. Pastaj ka qënë një moment... që unë realisht jam mbyllur për gati 3 javë dhe kam bërë atë reflektimin se çfarë ditë bëj më mirë dhe kush do jetë rrugtimi nga tani e tutje. Dhe nisi një studio shumë e vogël, nisi studio ku unë punoj sot, Ajekt, që me shumë sakrifica, me shumë dëshirë për të bërë një gjë të bukur, erdhi, por njerëzit nuk është se ishin gati, ka ardhur këtu e 10 vite më përpara kjo lloj ideje. Dhe thoshin, që do bëjmë tani, do na mësosh të flasim. Oh, po, që është kjo? Pra kishte një loj mosqasje në këtë loj risia, apo loj trendi që është normalisht, do mos do shmëri e momentit. Ka bërë një rrugëtim shumë të gjatë, unë kam mësuar shumë, me sa kuptoj tregu është ndërgjegjësuar, dhe sot jemi në përmasat të tjera. Nuk është më ai skepticizmi çash kjo, po thonë, pse ka këtu si kjo? Dhe sot flasim për module shumë të qarta, flasim për një psikologji shumë të qartë të ne si shqiptarë, sepse mund të jetë në Amerikë, po kuptojmë që Amerika është një tjetër zhvillim, ka një mënyrë skolareske ndryshe nga ne. Ne nuk jemi ata persona që dalim edhe flasim në çdo orë mësimi ose orët e mësimit jenë dhe në grup. Ne po u quam një herë në dras të zezë, kullojmë djerës, pastaj ulemi, pastaj mbajmën për gjithjetën, ose një fjalë që mund nga këtë thënë mësuesi ose mësuesja. Ndikon për të kryuar traumat më vonë. Pra, ndikon, kështu që s'po ju le fare të bëni pyetje, më thoni. Tani, unë jam kurios të di ne, si shqiptarë, ndoshta nuk ka duhet studim sociologjik për të parë më tej, por në këndvështrimin tuaj, personal. A dim ne të flasim në publik
ju e përmendët edhe më herët, ndoshta për pasojat që shkakton frika e madhe e të folin publik, po në moshat më të mëdhaja, dim të flasim në publik? Shiko, nuk mund ta përkufizojmë ne shqiptarët, sepse ne shumë gjëra i përkufizojmë, por ne harrojmë që edhe jashtë Shqipërisë ka njerëz. Edhe jashtë Shqipërisë ka nga ata njerëz që kanë emocione, kanë ndrojtje, kanë trauma gjithashtu, kanë problematikat e tyre. Pra nuk mund të themi vetëm në Shqipëri. Në Shqipëri, ka njerëz që e duan avancimin, e duan të mirën, duan të zhvillohen, dhe kjo është pozitivja për shqiptarët. Se sa din, ose se sa të ndrojtur janë, janë dy gjërat të ndryshme. Një njeri mund tjetë shumë i përgatitur, mund të ketë një background të jashtëzakonshëm, mund tjetë me doktoratura, me mastera, me shkolla, mund tjetë njeri me bizneset, dhe nuk arrin do të shprehet në publik. Por kjo nuk do të thotë se është shqiptar dhe prandaj nuk arrin do të shprehet. Por, çfarë ndodh me të? Është problematika e njeriut. Njeriu ka ardhur me emocion në jetë. Kur kemi lindur, ne kemi lindur në mendje, trup dhe shpirt. Dhe këto emocionet është e pa shmangshme. Ne nuk arrim dot ndonjëherë ti menaxhojmë ose ti gjestojmë kur jemi në audienca të mëdha. Kështu që ky është ajo me të cilën ne duhet merremi. Ky është fenomeni që duhet merremi, që i gjithë ky background i këtij individi si të dali edhe të shpërfaqet në publik. Jo se si a di ky të flasi apo jo, ai mund të jetë njeriu më zheni i logjikës i këto, por emocioni. Dhe në këtë pikë, në modulin ku unë punoj të paktën me të folurin në publik, ka specifikat veta që merret vetëm me pjesën emocionale, se si, se thonë, si ti heq emocionet. Nuk hiqen emocionet, emocionet kthehen. Nga negative mund t'i kthesh në pozitive, por ne nuk... Emocioni ikën vetëm në momentin që ikën njeriu nga kjo botë. Nuk mund ta shmangim dot. Frika krijon shkëputjen e trurit me trupin dhe logjikën. Pra, kjo ishte një aforizëm shumë interesante që kam lexuar diku. Pra, nëse jemi të trembur, nëse jemi të emocionuar, ne shkëputemi nga logjika, jonë dhe nuk veprojmë siç do mundeshim në kushte më normale. Gjithsesi tani zonja Dhima juve do na jepni një demo se çfarë bëhet ose në disa këshilla për të parë pa pagesë fillimisht. Për shembull, për një fillestar i cili ka një konferencë nesër, cilat janë këshillat e para ose më elementare? Shiko, një nga këshillat që unë ja jap edhe vetes time, sepse edhe unë kam nevojë para se të dal në audienca, e para i vetvetja. Nuk ka pse bën sikur je dikush tjetër ose përpiqesh të imitosh dikë tjetër që ti në thonjza mund ta kesh idhull ose mund ta kesh figurën tënde që dëshiron shumë ta ndjekësh. Vetvetja të shpëton gjithmonë, sepse je ti ai që e di backgroundin tënd dhe je ti ai që e di se si mund të dalësh nga situatat, në qoftë të se ndodh diçka. Këshilla tjetër, duhet i punoj. Duhet i punoj sepse nuk mund të punoj sot për nesër. Mund të bëhet diçka shumë e vogël në lidhje me tekstin, lexo tekstin shumë herë, përsërit disa herë se çfarë do flasësh, por zakonisht është një modul që zgjat të paktën 20 seanca, duhet që të vim në një formë shumë të mirë për të përballur me audiencën, punohet shumë me frymarrjen, me zërin, me gjuhën e trupit, punohet jashtëzakonisht me artikulimin, edhe me fjalimin, por të gjitha këto janë praktike, nuk janë teori dhe ju do t'i merrni dhe do t'i studioni edhe kaq. Është ideja që shkojmë tamam në perspektivën e një audiencë. A ka interes nga politika shqiptare për të bërë pjesë? Politika po, ka interes. Sepse mua më duket sikur pa dashur që të futem në aspekte më personale, pa dashur për mendemra për personat që kanë ndjekur kurset tuaj, por me atë që kanë parë të paktën në një linjë të majorancës, të gjithë duket sikur e kanë bërë kursin në të njëjtin vend. Pra, të gjithë kanë të njëjtën body language, të gjithë kanë... Shiko, ata kanë këshilltar, ata janë këshilltar... Ndodhë sepse ata funksionojnë së bashku, dhe normalisht, kur njerëzit funksionojnë së bashku, janë në grupet të ndryshme parlamentare, normalisht që fillon edhe merë nga njëri tjetri, por edhe këshilltarët e tyre,
do i orientoj në një drejtim, por janë mirë, nuk është se mund të çedojnë. Kush të duket folësi më i mirë publik? Politikës? Por, e jo vetëm nga politika, por fillimisht në politika, me që e përmend. Nuk mund të bëj dallime sepse bie ndesh me emrat të cilët un kam trajnuar. Okej, okay, po folësi mirë, jo vetëm në politika. Ose bëjmë dallimin nga gjinia, më mirë janë. Jo, femrat? nuk është çështja e gjinisë, jo, por duke qenë që ke pasur, nuk do doja jo të gjithë të pranojnë të prononcohen që e kanë bërë një trajnim të tillë, kanë një nuk e di pse ka një lloj ndrojtje dhe jo për të gjithë mund të flas. Jo, padyshim, jo të përmendi emra që personave që kanë ndjekur trajnimin, por në këndvështrimin tuaj kush ju duket si folësi më i mirë? Më diplomatiku është pa diskutim Rama. Që është orator, është veliaj i jashtëzakonshëm. Ka një oratori që e nxjerr situatën nga hiçi edhe e bën për vete. Pastaj nga fusha e medias, nuk e di, duhet të përmend nga mediat e tjera. Momenti. Besoj që Arbana Osmani është një nga folset më të mirat momentit, artikulim, gestikulacion, drejtim situate, gjebreja gjithashtu, por çfarë mendon për pasurimin e fjalorit? Mos dalim vetëm tek media, por tek të gjithë ata të cilët zgjedhin të flasin në publik. Duket sikur përsërisin përsëri të njëjtat fjalë, të njëjtat gjëra. Çfarë mendon? Duhet lexojnë, shumë e thjeshtë. Hap libra, lexo, merr informacion, shiko filma. I ke dëgjuar me këtë sy kritik? Kjo ishte, domethënë, ideja. Ka arritur ta kuptosh që kanë po flasin për median? Për median, për politikanët, për personat që zgjedhin të flasin në publik, duket sikur përsërisin her pas here. Pyetja do ishte, a shikoni televizor? Okej, sorry. Okej. Ka një... Unë them që duhet ishte edhe më mirë, sepse ka hapësira shumë më të mëdha sot për informacionin. Por ka një pjesë që është shumë e fokusuar ke showbizi, si kur që po nxjerrim aty nga showbizi, por ka shumë fusha të tjera analitike, ngjarje, që vendi ynë është i mbushur plot, që mund ti bëni me emisione shumë të bukura, dokumentare shumë të bukur, filma shumë të bukur, por kjo do e pak përgatitje, dhe kjo përgatitje vjen nga informacioni, nga librat, nga shoqërimi me njerëzit e duhur, e të tjera, e të tjera. Tani, se unë do rikthehem prapë gjuhës së trupit. Si pas jush për gjithë ata që nuk e dinë rëndësinë e gjuhës së trupit, çfarë do të thotë të flasësh pa nxjerrzate, që thamë në fillim? Pra sa rëndësi ka gjuha jonë e trupit, sepse padyshim që është një përqindje shumë të lartë në perceptimin që të tjerët kanë për ne, vetëm nga qëndrimi jonë, pa folur ende, pa nisur një bisedë, vetëm nga qëndrimi jonë. Apo ja. Për shembull, në momentin kur mbarove fjalinë e parë, po flasim me ti në këtë rast, ngrite vetullën. Dhe ajo ngritja e vetullës pa dashur, ti nuk e kupton se çfarë bën. Shiko si janë duke lëvizur duart në këto momente. Unë nuk jam kundër lëvizjes së duarve. Se thon shpesh ku ti çojmë duart, lëvizje. Në kutin, thuat, në këtë lëvizje përpara. Kush e mëson këto rregulla? Ne kemi bërë edhe studime. Ku? Tani s'po përmend shkollën, po të paktën pedagogët e komunikimit thonë që është kjo kutia këtu që duhet mos dalësh nga kutia për mos tërheqen vëmendjes nga të tjerët. Megjithëse ju mund të vërtetoni të kundërtën, a? Prit se kishim të ngritja e vetullës. Okej, kjo e duarve është një teori që është pak më i gjerë se sa kaq. Se duart, përveç se janë figurë për para teje, janë edhe transmitim energjie shumë i fortë. Kështu që ti nuk mundesh do të rish kështu, ose kështu, se të ka thënë që do rishte kutia, dhe pa e transmituar energjinë tënde. Po sigurisht që do të bëjë edhe kështu. Sepse kështu e kam për ta bërë, sepse këtu e kam personin që dua ta evidentoj ose të bëj një gest. Kështu që këto lloj rregullash, prandaj un them që sado që të lexohet mbi gjuhën e trupit, mbi të folurin në publik, mbi ushtrimet që ju mund të lexoni gjithandej,
Në qoftë se nuk i praktikoni, pra ndaj unë thash më përpara që moduli im është praktik, nuk arrin do të kuptosh se si ku shkon lirshmëria jote. Jo, unë personalisht i lëviz edhe mbrapa kurizit, por po të pyesja më qenë se është si teori që e thon të gjithë. Pra ndaj të thash që nuk është teori gjithçka. Nëse do nxjerrim një teori, do dalim në një gjëra që nuk do t'i kuptojmë, do jesh gjithkohën tek korniza. Unë nuk jam pro kornizave. Ka disa korniza që duhen për sa i përket etikës profesionale, kushdo qoftë që është duke folur, por jo korniza që të ndrydhin ty si individ kur ke diçka për të thënë. Absolutisht. Dhe tek lëvizja ime, tek ngritja e vetullës, sepse këto janë gestikulacione universale. Pikërisht. Ajo ngritja e vetullës është tek kushdo, por shiko. Nuk e kupton, por është ajo ka një mendim brenda. Pra, ti e bëre pyetjen dhe ishe tani, çfarë do na thuash? Po. Ky gest i yt ishte pavarësisht se ti vazhdove të shpjegoje se çfarë doje të thoje dhe ja, filloi patëm një gestikulacion tjetër. Nuk do të thotë nuk kam mësuar ta kontrolloj ende. Nuk ka gjë, ajo vjen si pasojë e një mendimi të brendshëm, është monologu i secilit që ne e kemi një mendim dhe pa dashje, shikosi, ti e kupton që këtu ka një mendim që erdi diçka e bukur në mendje, po nëse them, çka ka këto më? Ç'është kjo zhurmë këtu? A ti e kupton? Tani kjo është një gjë shumë e dukshme sepse bëhet edhe me gjendjen time. Por nëse është prapë egzagjeruar, por nëse bëhet akoma dhe më e moderuar, nëse ti je një njeri që një shumë mirë gjuhën e trupit e kupton që ka edhe këtu diçka. Kështu që në çdo lloj lëvizje të muskulaturës tonë ne japim një sinjal. Duam apo nuk duam, ne transmetojmë. Vetëm nëse janë diplomatët që janë shumë të përgatitur për mos transmetimin e gestikulacionit dhe mos transmetimin e emocionit, aty themi që këta janë të përgatitur për këtë punë. Por ne njerëzit normal, sidomos ne artistët, jemi lëshohemi me duar, pa duar, si i thonë. Dhe një element tjetër shumë interesant që kam lexuar ose kam ndjekur një dokumentar, nuk e mbaj më të mirë, për të dalluar gënjeshtarin. Pra, ne themi shpesh që më shikon në sy për të dalluar nëse ti po gënjen ose jo. Por momenti që një person përgjigjet, nuk e di sa e vërtet është, ndaj duat ju pyes, nuk e di nëse edhe nëse ju e dini, kur të sheh në sy tjetri dhe të përgjigjet vetëm duke të parë në sy, sipas asaj që kam parë unë, dije që po të gënjen, sepse për të gjetur mendimin mund të shikoj ose majtas ose djathtas. Dhe nuk do të thotë që në momentin që hoqi vështrimin nga ty po të gënjen. Thjesht po gjen mendimin dhe ndoshta po kujtohet. Nuk e di se jo domosdoshmërisht. Sepse nëse është një gënjeshtër e përsëritur dhe unë do ta them po të njëjtën gënjeshtër, unë prapë në sy do të shikoj. Pra, nuk është se kam një pra, është një gënjeshtër që duhet të ta gjej tani, si të ta gjej tani. Duke, unë prapë këtu do të shoh dhe do të them shiko. Bëhet fjalë për një punë shumë të mirë se sa kjo që ke, me dy fishin e rrogës. Po e shpik tani këtë dhe po të shoh në sy. Kështu që jo domosdoshmërisht, nuk kam, okay, nuk kam punë. Jo domosdoshmërisht, janë këto truket. Sepse ka gënjeshtar profesionist, ty nuk e çfarë i bën, e ka moment, jemi të fushës të gënjeshtrës edhe ti s'na kap dot kurr për shembull. Kur flitet për gestikulacionet, flitet gjithmonë për tek njerëzit që bëjnë dille, që janë dëme financiare shumë të mëdha që ti duhet të kuptosh dhe me një gest që ai tjetri nuk është gati për të hyrë në këtë lloj marveshje ose në këtë loj pune, ose në bisedat misore ne i kuptojmë që e thakë këta. Ka një pak najsi, ka një... Njërë më të dukshme. Janë të dukshme. Gjua është më e lirshme për të këtë. Gjua e trupit është gjithmonë një sinjal shumë i mirë i gjdo prapa mendimi që ne kemi. Por ka dhe njërës që din të afshehin shumë mirë, për hirtës të vërtetës.
Patëm një bisedë shumë të bukur, shumë interesante me zonjën Arieta Dhima, trajnuese dhe mentore për të folurin në publik dhe jo vetëm. Zonja Dhima, ju falenderojmë shumë për kohën dhe ju urojmë një ditë të mbarë, padyshim që shpresoj që të kemi raste të tjera për të bisetuar, sepse është një fushë që mua më pëlqen shumë dhe besoj se është një fushë interesante. Dhe shumë e rëndësishme, absolutisht. Faleminderit. Faleminderit juve për ftesën edhe shumë suksese.